Nusëria e fest, por edhe biznes. Ndërsa çifti i ri gëzohet ditës së bashkimit, prapa kuintave të ceremoniales dhe idilikes, për shumë zanaçin, një dasëm do thotë një dorë parash më tepër nga ditët e tjera. Kjo parukeri pret e përcjellnuese. U ofron katalog, fustane, gri me makiazh, por nuk haron edhe një faturë, e cila sipas çmimeve më të fundit shënon shifrën 5000 lekë të reja. Për këta zbukurues makinash, mod që ka fituar qytetarin rreth 6 vjet më parë, shqyrë që janë dasmat e nuset. Është ditë biznesi, sot e Diela është ditë biznesi për ne, është ditë knajsie naturisht, po edhe ditë fitimi. 2-3 ditë e javës ne ja i ezaurojmë me ditën e Diela. Por ndër më të fitim prurset, është dhënja me qira e fustaneve të nuseris. Me bisht pa bisht, me velo pa velo, të gjitha këto janë holsira që kushtojnë para bashkëshortëve të ardhshëm. Ky është një biznes që neve punojmë edhe sigurojmë jetesën. Kënaqemi shumë kur vinë vajzat, përmos vajzat kur vinë vajzat bukra, edhe neve jetojmë me të ardhurat e atyre që na japin. Këtu ishin vetëm disa nga bizneset martesore, në të cilat nuk llogariten lokalet, kamerat e harxhimet e tjera, të cilat ja çojnë preventivin një ditë të tillë në një shifër me shumë zero. Por njeriu, siç i thon, një herë martohet.